Një ngjarje e rëndë, burri e mbajti të fshehtë, gruaja e tij kishte 4 ditë që kishte vdekur dhe një ngjarje e rëndë është regjistruar në Maliq ku burri ka fshehur faktin që gruaja e tij kishte dhënë fund jetës duke u vetvarur. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Maliq filluan procedimin penal për shtetasin me inicialet FM 63 vjeç banues në fshatin Kolanec Maliq, pasi ky shtetas nuk ka njoftuar organet e policisë në datën 17/6/2021. Në banesë ishte vetvarur bashkëshorti i atij shtetasi FM 61 vjeç, duke konsumuar element të veprës penale, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Korçë për veprime të mëtejshme.